gjithçka, vetëm një prekje. Shkarkoni falas aplikacionin My Telekom dhe vetëm një prekje mund të rimbushni apo aktivizoni ofertat. Aktivizoni shërbimet që dëshironi, kontrolloni llogarinë apo paguani faturat. Na kontaktoni në çdo moment të ditës apo natës. Shkarkoni aplikacionin My Telekom dhe përfitoni 3 GB dhuratë. Telekom, çështë që na lidhin.